mirë në dasëm, t'rret ai që të don. Kështu që, graja, mos janë dalë hiq, po shitet, për mu jo, për mu jo e sa. Jo, veç le, le, sot gjënë e jo, sot jam vetëm i përgjigj një. Po shumë në emën e grupit Zhuta, le pak vëlla. S'din ky. Problemi është Okej. Në vjen parlamentare për 2-3 deputet për parlamentin, halo po bo. Unë e ka njerë kom thonë një fjallë, si t'i kaloj 52%, unë i kom përfundu me çdo gjë. Unë e njerë kom seka, seka 100 herë, unë i dikon i kom, një kom më më qitë, për 24 orë marrë një 500 mijë like, 500 adhurues 10.000, e nuk blej klikimi 5 kuna. Për mi pas 500 mijë adhurus në për Kosovë shtu, që ka kur një heqë. Për me ble klikime, bo gjona është aty. Sa për këtë aspektit muzikor, unë i përcjell këtë kolegët e mi, se s'u kum përcjell ata ditën e natën, i përcjell unë ata ka pak ka po shkoj çfarë bojnë. Po këtë rrinë për shtëpia. Normal është. Edhe problemi kjo që me për me motor sharrët, me për me motor sharrë, s'tash të ku me bo një tjetër, ku me më qitë, ku me hyp me gumë traktuar, me gumë pogonit, ku me thy krejt. Po ma jep mu më ta bo videoklipin. Po, po, ty të lypi shtajtë të nuk më pagun, të ne, kështu që nuk më me bo. Jo më pagun ti mu. Ja, s'paguj kon. A një Ja, ja, unë jam sikur hoxha, veç kujt i marr, s'unë kujt i jepi. Problemi është, çdo njeri mund me bindjen e vet dhe dijen e vet me marr qysh ai e sheh. Unë s'mund ta kërkoj me shku atë shtëpi. Ja. Mirë, po po dal aty te motori. Ajo ka qenë ide këtë të kunën, kom bo, kom qenë pjesë atij muhabeti, edhe rrinë ato, edhe se mohoj, edhe për që ati motor sharrës, po ta garantoj një, për në start, mana një javë ditë, kom pas një 30% rritje të aspektit telefonatave, edhe të kërkimit punës. Ofertave. Ofertave. Unë nuk e llogariti çka mendojnë, sepse shumica këtu çka i flasin, që ko e fjala tha, dhe na tha kur këshpa këshyrë rrush, na s'pa mujtë më rrish, ma unë i themt. Ata këngëtarët që hinë me fake, me fake që hinë, edhe ata njerëz që më funin mas shpine, unë ata kur nuk i këshyri. Unë i këshyri njerëz përballë. Unë më më thonë veç një. Ja kom i kput më motorsharr, pa pet tjetër kom i kput më motorsharr, e kom i hyp gum pogonit, edhe nuk kom tenga, nuk kom FSK, tek se pa marrë tek FSK, më thonë mi shkoj nuk e lo. Ato janë sena personale të mia që unë i bëj. Po. As nuk i shkoj kujt ndosëm me zort, as nuk i tham kujt thirrëm ndosëm. Çdo njeri mu më thirr, edhe kom kërkesë më shumë se krejt. Edhe çeta zhutat, çdo punë që kanë bo, e kanë bo fort që atyne, që na kanë punë neve sonte këtu. Zhutat mm. kanë këtu dëshmorëve. Ne pasha kthy sharkin, e kom kthy pe emocionit që kur e përmendën e komandant, pe Adem Jasharit, e Shkëlzen Haradinit, e Sadri Zenelit, e Agim Ramadanit, e Sali Çekut, e rënë rënë që në të poshtë, unë jo që e thej, po bëj llom ato. Sepse ata kanë dhënë jetën, unë kam drejt me thy një shaki. Aja e Pedronit, Ky marrën që të klia, ky marrën që të lia, shaka më botat ngrat, unë ja blej. O burr, unë ja blej, o burr, unë i bëj punë atyne. Sa çiftelia i keni thy? Ha? A dini çfarë? Jo, çiftelia nuk kena thy shumë. Jo, ku më s'di sa herë nuk kena to. Shiko, na.